Partia e Bojko Borisov Gërb është fituese bindse në zgjedhjet e Bullgarisë, por është larg të qenit në gjendje që të formojë një qeveri më vete, tregojnë disa nga sondazhet më njëherë pas përfundimit të zgjedhjeve. Sondazhi tregon se Gërb ka fituar 26.4% të votave, përpara vazhdon ndryshimin e Petkov 14.9%, në vend të tretë është rilindja proruse e Konstantin Konstantinovit me 12.9%, DPS një fillim i ri, i Delian Paevski dhe Alianca për të Drejtat dhe Lirit pësojnë me afro 9%, socialistët bulgar janë në vendin e 6 me 7.8% dhe ka një popull të tillë me 6.2%. E shprehur në mandate, kjo do të thotë se Gërb me 74 mandate, partia e Petkov 42 dhe Konstantinov 36 për të formuar një shumicë në parlamentin prej 250 antarësh, duhen 121 deputetë.